Në Gostivar është privuar nga liria një 34 vjeqar pasi që ka sulmuar fizikisht bashkëshorten e ti 23 vjeqare dhe dy fëmijët e mitur. Informacionin e konfirmojnë edhe nga policia, nga ku thonë se djerë e thorës 8.20 zyrtar policor të sektorit të punve të brendshme të tovë, Departamenti për pun të brendshme në Gostivar, kam privuar nga liria një 34 vjeqar nga një fshati Gostivarit, i cili para prakisht në një banes në Gostivar, kishte sulmuar fizikisht gruen e ti 23 vjeqare dhe dy fëmijet e tyre të mitur. I njëti është ndaluar në stacionin policor në Gostivar për procedur të më dhe kundër do të përgatitet para për katë se nga policia. Ndërka një rast i tilë ka ndodhur edhe në Tetov, ku raportohet se është privuar nga liria një 22 vjeqar, pasi që ka sulmuar fizikisht bashkëshorten e ti, vajzen e mitur dhe më pas edhe nënën e ti. Pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme të e tofë më brëmë rrethorës 21 e kam privuar nga liria një 22 vjeqar nga një fshati komunës e të tovës i cili një orë më herët në shtëpin familjare kishtë e sulmuar fizikisht bashkëshorten, vajzën e mitur dhe më pas edhe në nënën e ti. A është ndaluar në stacionin policor në të tovë për sjarim dhe dokumentim të plotë rastit, pas qka do të përgatitet para shtres për katë se bëjnë të ditur nga sektori punëve të brendshme të tofë.